Hajde urime se Urime, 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 urime. Ndrrimi motmoteve. Ndrrimi motmoteve. Miq e mikesha, dashamirë tonë të emisionit në Breaking News, shikues të nderuam të Alsatit, ju dëshirojmë një vit të mirë e të mbarë. Secili vit që vjen shpresojmë që të jetë ma i mirë se ky që e lamë pas e që kemi i lanë pas. Shpresoj që keni kalu më së miri me më të dashurit e juj. Këto festat janë interesant, nuk prodhojnë diçka edhe unë s'ti marr shumë për zemër përveç asaj bashkësisë familjare që e krijojnë, tubohen, takohen. Na ju dëshirojmë gurbetit edhe njerëzve që kanë ardhur prej gurbetit mirëseardhje tash rrugë të mbarë se janë edhe tu shku disa. Kujdesni rrugës, domethënë nëpër vende vende po ka edhe borë. Shkoni, shkofshi mirë thojnë te na, jeton, unë s'kam qare tash pa jau nis me jau prish tiltit. Hajde. A çohet bre njeri 1700 euro fishek zjarre mi ble, cash market, kurgjo s'kish ble veç fishek zjarre, pio, pio, 1700 euro, po s'e ki idenë bre gjithaj, gjithaj milion, milion. A di si konstatim Fadil se ti i çel do tema sikur me të kallxu edhe unë ju betona një gja që nuk e kena bo me llaf që të mund me diskutu po që e çeli edhe Po e çela se m'u kujtu edhe është dilinxhi edhe është faqezi është po i njëjti i vitit 2025 Njëjtë domethënë edhe kreditat i kanë është dilinxhi edhe në vitin 2026 Maje men edhe kreditat i kanë Edhe kreditat i kanë e vërtetë tash na e nisim algoritmin Muji ma i gatë I vitit a janari. Po, është janari, me në janar të kap acar. Kqyre Fadil, kanjëherë menoj që... Jo ti, a ke nisë me menu? Kanjëherë menoj që kjo puna e fishekzjarreve është, si me thonë, një dëshirë e munguar. Në kuptimin e asaj që... E ke fjalë te ne shqiptarët? Te ne shqiptarët. Ka përpos, ka përpos, Ka përpos, okej. Pse ble një Kqyre, a di çka është ideja? Ideja është si për shembull, Kam pas qef me kon në luftë, me luftu e sene vene, po dysh jen tut. Jen tut, a, tuta, s'ka killa. E jen tut e tash mas luftës. Kanë qef me ni, babu, me kaku, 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 kaku. Ama u kallo jeton dhe ma u krejt. Po, sepse aja ja plotëson qatë boshllëkun. A, ti e ki fjalën si na që s'kena pas për shembull kushti loja sene tash kur t'ja blesh djalit. Po mas more e provon për vete. Vetë, i grati kjerë. Truni i këtij populli. Po, po, Blerim. Edhe trunin m'ja ndrru, Blerim, Asht, menoj që aty veni ku rrin truni u infektu. A, u isu. Populli jem i ngulët kredit, mos harroni, i keni harxhu paret për për festa, normal tash vijnë ratat edhe përmbaruesit këtu i thonë jetoni zvërshitelat zakonisht në janar ja nisin, edhe se i ndërrojnë letrat, Po, po, i mshelin ato librat i kqyrin çka kanë met, Po. ja nisin në janar E lagin gishtin edhe ja nisin prej të parës. Me trembëdhjetin domon kur të bëhet i trembëdhjeti katërmbëdhjeti nuk fol kush hiç fjalë s'thot as mirëdita as kurgjo se dinar në xhep s'ka. Trë! Domethënë pelim! Pelim! Mos e ki një cigare që të lësham atë. Pa ja qet me një cigare ja pelim. Lë, lë që të kam një cigare. Pelim. E din, e din edhe Blerimi për çka po folëm, atë do një farë pelimi vat, se na i kanë lëshu dy rroga. Për një rrogë. Jo na kanë lëshu në nëntor dy rroga, se po, mujnë... Po, me një nëntor edhe tani me 28 nëntor. Nëntor e tani, Allah, na i kena bo da po, i kena bo... Janë shku krejt i kanë hongër smoka, shtapiqa. Po, misht, Sëlenga, misht, thatë. Good, good, good. Good, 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 Blerim, edhe publik jemi... Mas dy ditë e merr vesh çfarë good-i. Jo, unë deshta me i kallëzu që ka viti 86, este! Ka viti 86, 20, më duket tash mos ta gabojnë, po afërsisht qashtu 80 centa, 20 centa a konë bitcoini. Po. E në qatë kohë, kur a konë bitcoini 20 cent, na... Jena rrej bëndë. Na, na luj shumë nëpër oda. Sot është Domethënë kush ka ble atëherë ka ditë me ik pi këtyne muhabeteve t'odave këtyne loja t'odave me s'u prek ka bëth a din burrat me tirë që di qysh apo di për me e kam na kena me tradite janë do loja po për edhe pit pidak. Çka kqyre kqyre çfarë kqyre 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 Blerim qysh ka ndodhur bëthën. Kur a kon kur a kon që bitcoini 10 cent. Që Shka ta merr menja jetën, për i me kam. Çka ta merr menja për këtë pamje kështu makabre. Vallai marre m'erdh. A? Qyre publiku jonë i dashur, na nuk jemi kundër për shembull. Jo, jo, unë jam kundër. Je pritur kundër. Unë jam kundër. Çështjeve kombëtare tona të dësëm, a burrat. Po nuk ka be çështje kombëtare Fadil more burrat bëdhve, po lebe edhe ti po është zotin. Po ti qysh vjen çështje kombëtare. Më shkoi mena Zenbejta, po, din. Po i. Sa në rregull po. Ja da Zenbejta me na i kanë qështu. Ti u rre bëdhve në udë. Edhe ja, me më. Ata do e prodhu bitcoinin, ose ata dilin gjitë mos ja përmen emrin e kishin zbulu atë farë Atë farë motorin... Agregatin me magnet. Me magnet. Veç po S'nalet kurgjo. Kur, veç kur s'po nalë ke kur. Veç pa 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 pa. Do ma e vlejnë agregatin blerim. A që për shembull ti 18 kW edhe me... Është të i dhimë dora qatë shumë që... E kom ngre në Kosovë. E ka ngre në Kosovë. Do të me shku të valoni. Do të me shku të valoni. Do ma ju ka zgjidh dora që do të ngre agregatin në hala të u rre bedve. S'kena struj. Paramendo, 2026. Tash e kam problem një dy javë ditë unë për shembull kur të shkruaj naj sen naj mail, naj sen, a di që do të më shkru datën në fund. Po. Tri herë ves. Cilin vit je, nëse ky, a di më duket 2025. Jo, jo, publiku jonë i dashur, 2026 edhe pak, po më 2030-a. Në 2030-ën përgatituni, Arena ka Gjermania pak se qështu po, a di i kam dhe informata njënë, më ka thonë. Ah, të di që ti si thush. Si njënë. Dukuri jetën tjetër të cilën na, s'po dojna... E ka përcjell këtë vit. Po jo edhe na s'po dojna për me ka me ja vidhtu, po kena thonë që kena me konë, uh, si me thonë, hala ma tash për ndësene. Jo, m'ja u idhtu, vish m'ja u kallëzu realitetin. M'ja u kallëzu realitetin. Se, se... Drogje, drogje. Po marrin drogje rinia. Substancat narkotike. Substanca narkotike rinia po marrin drogje, po rrehen nëpër shkolla. Sistemi i arsimit nuk është bash tu mundu me përcjell këtë zhvillimin edhe dinamikën e zhvillimit teknologjike, inteligjente. Na në vitin 2025 kemi thonë shumë edhe kemi provu me i thonë që ato që i kemi pa. Këto kastat politike të na pa dashtë mu përfshi te politika qysh në, në emisionin e parë të vitit 2026. Pse o vëlla na i kanë kaq inati? Pse? Politika neve, a? Po. E, s'na ka inati. E çka? Qyre, qysh me ta spjegu me punën e politikës? Një herë jam mundu... Fal, se ta kom thonë, për tre muj, Duke u bazu në informacione që i kam në Kosovë kanë lyp ndihmë te neuropsikiatri 10.000 të ri e të reja. Jo, shkolla dhonë. A, a pa pare? Domethënë kanë lyp ndihmë, kanë lyp ndihmë. Sepse, shohë Jo, të të ndëgjuja, unë të dëgjoj me vëmendje. Sepse, fjala bie te narkotikt. Moskujdesi familjar, moskujdesi i shtetit, arsimi i dobët, jo cilësor, mbikëqyrja shtetnore në kuptimin, në kuptimin që ti mundesh nën moshë me hi me ble cigare, alkohol, rizla, rizla janë ato letrat e gata. Ato letrat e bardha që pështjellshin të anë. Që pështjellshin, jo, janë pak ma të gata se të gata që pështjellin bari. Edhe, normalisht që tani vjen të kjo që kena me pa në vazhdim. Do me thonë, është videoja ku një prind e pysin, unë po du pak me spjegu, e pysin pse a viti i ri ma i mirë për ty kë, ky vit. Që t'ja ndëgjojna përgjigjen Blerim. Hajde. Unë mendoj se ky është viti më i bukur i jetës dhe familjes time. Mhm. Për një arsye shumë të fortë. Ë? Unë kam dy fëmijë, djalë dhe vajzë. I paç me jetë. Djali ka ka qenë përdorues droge për shumë vite. Mm. Tani nuk është më. Ky qenë ka... Në qoftë se e urren një njeri shumë, po. mos e mallko kurrë të pafsha fëmijët me përdorim droge. Ma tha, ma tha dje, ma tha dje këtë. Rrofsh, faleminderit. Prandaj e kishe vit, vitin më të bukur. Po, më të bukur se ky. Në fakt, lajm, lajm më të bukur se ky. Kam vite të tëra që kam luftuar. Familja, e gjithë familja. Shiko, në qoftë se ke një gjë të tillë kështu. Në shtëpi, po, është dramë e madhe. Nuk ka asnjëherë shtëpi. Nuk ka vit më të mirë se viti të cilin djali im e ka ndërpre përdorimin e narkotikëve. Fatkeqësisht, në shoqërinë tonë po ndodh. Gjithandej nëpër botë ndodh, po ne flasim për popullin tonë se e dojna ma s'shumti në botë, edhe tentojna që përmes videove edhe muhabeteve unë e ti që i bajna këtë me ju tregu që do punë nuk janë në rregull. Pastaj, kur jesh jeton nëpër ato udha, nëpër ato rrugë, për shembull të narkotikëve dhe atyne mund me ba dhe gjeste tjera, sepse njëna e pason tjetrën. Kështu që na po lutemi që ky numri 2026, ose ky vit që është vetëm kalendarik, të ketë sa më pak përdorues, sa më pak probleme nëpër shkolla, sa më pak prind që qajnë për fëmijët e tyre, por edhe një porosi deri te prind, po e shfrytëzoj rastin me thanë, merruni ka pak, sepse e kemi diskutu, merruni me fëmijët, sepse nuk a bota, nuk a bota e jonja, do më do ngajsh, do vrapojsh, do vrapojsh edhe kurgja s'do lash mbas. Bisedoni me fëmijë sepse janë gjeneratat të cilat ne kemi cek këtu jetojnë paralelisht me neve, po s'jetojnë me neve. Do më jetojnë paralelisht, rrinë me neve në shpi se, të gjitha gjërat janë të ndame. Ne jemi jeton për ata gjeneratë e mileniumit. Ata janë tash omega, alfa, tulifar germa pjalan vetit. Dhe nëse ne vetëm shofim për mirëqenie dhe vrapojmë për të siguru mirëqenien edhe harrojmë që i kemi 2-3 fëmijë ose 3-4 ose një në shtëpi, besom që kur t'ulesh me bisedu mas një kohe kurgja s'ke me marrë vesh ti ato dhe ai ty edhe hiq edhe ma hiq. Unë e shoh, flas shumë sinqerisht publik jam i dashur se e kena ba temën pak kështu, po flas me fëmijët e mi jetën, edhe krejt ata çka këqyrin, edhe çka shofin, edhe çka prekin nëpër rrjetet sociale, qaq sa i lejojmë, kurrë s'i kam pa. Unë s'i kam pa kurrë. Se e din ti qysh është algoritmi, e prek, e ban save, e ban ashtu, ashtu. Edhe kur i qes unë, thot kjo është cringe. Cringe është diçka shumë e keqe, pa lidhje. Kur i qes unë diçka që ka ndodhë tani. Ë merruni me fëmijë. Diskutoni me ta. Pyetni për problemet, pyetni për detyrat. Ë fëmija po thojnë, unë nuk du të jem pjesë e Matrixit qysh ke qenë ti. I tham, çka është Matrixi që kam qenë unë? Thot, të shkosh në shkollë, të diplomosh, të gjesh një vend pune, të pensionohesh edhe të vdesish në pension. Edhe nalesh analizon, mirë e ka, ama si e menon ato? Dhe më nejna jeton, jetojna në Matrix, prime e kam krita qështu, do të më qunë sabah me shku në punë, me marrë, e di. Për me mbledhë krejt, si brisash të kerrit. Po. Po, Kështu që... Nalu një herë. Kështu që... Sa u bo, sa minuta se... Na... Ne, viti po, ri, viti ri një Japoni, po, po festojke interesant viti ri. Blerim çka thonë? Mirë, Blerim, mirë. Në Japoni po festojke jetën me atë farë paqurkën. Në Japoni është shfaq për herë të parë fishekzjarri ma i madh në dynja. Hajt ta këqyrim, a e këqyrim? A e këqyrim pak edhe i komentojmë pak këto ngjarje që kanë ndodhë në fillim të vitit 2026. A 26 në një na? Kjeve, nga ai është kjes. Ha, me si kam ba me inteligjencë? Ja, ja, qështu, qështu e vërtet. Sot të një kohë, o Blerim. Jeton. Interesant, mu më ka duk jashtëzakonisht e bukur edhe kur nalesh e menon Pa ta bisedu me njëherë me një mik timin, thash, në Korenë e... I jugut të veriut? Jugut. Po. Jugut jo të veriut, se veriut është atje është atje Gjigja Buba. Gjigja t'i thamë krokodili. Tha, në qoftë se Zvicra është 100 vjet para neve, tha Korea e Jugut tha, është 200 vjet para Zvicrës. A Japonia përpara Koresë së Jugut është edhe një 300. Edhe një 300. Që i bie, na kemi parë shumë video, nuk është që jemi kanë në Japoni, po atje kur kryhet një ndeshje futbolli. Ata ta pastrojnë edhe qytetin. Ata e pastrojnë për një minut komplet stadiumin. Secili e pastron hapësirën e vet, edhe nuk ka nevojë për mirëmbajtës ose pastrues në stadiumet e Japonisë. Neve a na keni pa, shkojna në stadium me kqyr një lojë, E bojna a bërllok. hajmë fara, a hajmë kikerika, a pim A kungull, cigare. të pjekta. Edhe veç tak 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 tak. Kjo po do me thonë jetoni publiki jonë i dashur që Japonia ka vendos 3 ton Po, me kërsit që të me bërllok e fshin edhe, një urime viti ri. Edhe mjav shuhretu njerëzve. Ama kërkush s'ka gjuhë tjetër. Po, një moment, një moment, nashta edhe potencialisht ka mujt me gjujt. Ama pak. Po, madhështia që ata e bojnë të partë dhe e bojnë në mënyrën ma të mirë dhe ma, ma argëtuese për, për njerëzit e vet, kjo dëshmon që Janë shumë përpara neve. Japonia Jeton, është Japoni, na hala gëzohemi për sene. Mos ti ma fellë se Si është kena viti ri. pas, si kena Mos, pas, ma- si kena pas, për çfarë Se është gëzohemi? dita e dytë e vitit të ri. A e treta, e katërta. Ja, e, tre, e, po, e treta. E katërta, E pesa. e, Jo, e treta, e treta, be bje. U, cila do tjerave, o Blerim? Se Po, në po, po, data. sot është, sot është e shtunë. Po, dhe, Sot po, është e po, shtunë, po, e shtunë, e e shtunë. Edhe kështu që, Po dhe, cila? A, i teti, po, Po. dhe, po, dhe, si Kështu ka, po, që- deti, i kanë ata të cilët e menaxhojnë Japoninë dhe që, që mirren me politika në Japoni, nuk korrespondojnë me politikat e Ballkanit. Ama ngom, na i dina krejt mund. Që e pëlqojna njonin që i di krejt mund të Edi Ramës tash im thaqit krejt. Hajde. Që lësho, lësho që dina krejt punë, Blerim, ishin ngane. Ngane, për i me, kam, na s'po folim kur gjo ngane, jo. Lësho, Blerim. Dëgjoni. Dëgjoni me të me vëmendje. Edi Rama po denoncoi sot në Amerikë ka ka tre objekte në Fort Hamilton, në Street Brooklyn, e ka e, N 92, lekët ja pastron Selim Rusi, po janë këto objektet në emër të Ilir Rusit, dhe këto ndodhen, do me thonë, në, në, thash Brooklyn, Lipt, si kjo dhe si, e ka, atje e ka që 92, do me thonë, në, në Hamilton, 92, si me qenë kompania L, C. Tashi, po ju bëj me dije, lekët i ka në Bahamas, ke banka si Soros, lekët e Hashim Thaçit, dëgjoni me vëmendje, lekët e Gruevskit, lekët e i, i, i ashtu, Ali Ahmetit, edhe lekët e Vučićit dhe të veta, do të çmendeni 15 bilion dollar. Jeto, e, nale, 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 për i me kam, nale. Është e Se ve i dim krejt, me se këqyr hiq. A e ke pa për shembull debatet kur të bëhen. Unë e kom provu për, për vetë. I jemi të folë për shembull për politikën, mis ja futi, ja ndroj temën e bandashit biciklës, kur t'ja nisa i me tela, me krejt t'i ndrën. Ketë me ventille, me ketë i din. Ventilit dhe të me e në është një farë qelë, që kështu i thu, e, kem të folë diçka tjetër, atë. Po, që të bredhe, me njëherë që do ai kapet. Ai e dhe dira vazhdon. bredhe që shbatë. Pse jena jetën qështu, hajde veç kallzon. Do thonë, ky tha diçka në fund sa kur gja pastaj edhe nuk jemi kompetentëve me thonë, për i me e kam. Tash ku janë lek, ku janë lek, ka organe e, që merren me ata. Do thonë, Amerika pak si tash e që diçka za e ke pa Rusisë ja bllokon, oligarkëve rus ja bllokon në Bahamas, ku ti ka? Paret. Na veç e lëshum këtë material me jetonin edhe më ju tregu që kur dilni në kafe, ose dilni përpara kamerës, Ose përpara telefonit, se tash u ka dhënë mundësia përmes TikTokit e rrjeteve sociale, gjithkush me pas mediumin e vet të vogël. S'fali pa lidhje për me e kam. Që të fakte, edhe jo pa lidhje, fakt. Që kja qështu, që kja qështu. I ka njëni që të do një 12 milion, edhe që kjo i ka 13 milion, e Gruevski i ka 20 milion, milion, po ai kish prun 4 milion, i kish thonë merri ti 2 milion për veti, veç moj me këto 6 milion. Ai Rusi ja menaxhon. Po, diçka edhe Vučići, tha. Edhe me Vučićin, tha. Gu hapi tuli. Gu hapi tuli. A, e, tash më kujtu jetën. A e ke pa kur thojnë, Mëse e përmene guhën, kur thojnë ku të dhem dhomi, shkon guha. E tash, kur të dhem dhomi, ku duhet me shku publiku jonë? Kur të dhem dhomi? Ose me ndreq dhomin. A po, e vërtet është, e vërtet është publiku jonë, kur t'ju mos e pritni me ju dhimt, po para se me fillu me ju dhimt, fillojeni vitin me një kontroll për dhëmb të doktori jonë, të bashkëpunëtori jonë, Korona Dent në Prishtinë, të doktor Shefki Hoti, aty mund të gjeni njerëzit më të mirë të cilët merren me këtë punë dhe me besoni keni me pas një eksperiencë të jashtëzakonshme çka i përket shëndetit oral. Vizitojeni Korona Dent në Prishtinë në Dardani. Faleminderit doktorit, faleminderit Korona Dent që është me neve, e na tash po shkojmë jetën me një blok të marketingut. Mos e ndërroni kanalin, e, të gjitha emisionet në Republikën e Maqedonisë kanë marrë ka pak pushim, unë jetoni se nalëm. Ja, Kena nuk thonë, natë, ditë, borë, shi, pa hongër, pa pi. Uji mund më nal, rryma Nas nalëm. Mund më nalë, na. Marketing. Jo. Këto ditë gjithandej popull edhe publiki jonë i dashur, edhe ti Antoni i Zogjoni, gjithandej kënej në Kosovë u krytën zgjedhjet, në Shqipëri po vlon, në Serbi ka protesta, në Bullgari ra qeveria, edhe ka ndodhur një sen një interesant se një gru, a di në këto emisionet që janë kontaktuese, Ba, live. live e ka thirr e ka rri thirr udhëheqësin edhe e kish eti, e- etiketu. Jo, jo Ama kish muhabeti kapi, është interesant. Muhabetin do të më ndëgjoj. Muhabeti është fantastik. Alo, Përshëndetje zonjë. përshëndetje. Po, urdhëro. Ti shpjego që këto, ky paraporti tani e kap një herë, dy herë, brenda ditës linjën. Ne rrim nga një muaj dhe nuk e kapim dot. Si shpjegohet kjo? Po nuk e di më zonjë si e bëjnë. E di ti, e di se ti ke gazetar aty që të bëjnë lidhje. Tek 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 i dini vetë ju. Po pse ti lidhesh me njeri paraprakisht me Megjithatë zonjë? mbyllë tani mos e zgjat, se të njohim mirë aty kush je ti. Kush jam unë? Ti je gazetari i Sali Berishës. A, o, hajde, hajde. Po Po, si, jo, si e hajde, bëre hajde. lidhjen? Kam Si e kuvetën. bëre lidhjen? E? Si e bëre lidhjen? Si e bëra unë lidhje, po dihet ajo. Ne kemi dhe men, dhe sy, dhe vesh, i dëgjojmë gjitha gjërat, i shikojmë. Megjithatë, Nuk e i di, uroj zonjë, gjithë herë e popullin parë, herë e shqiptar. parë që e marr vesh për kë punoj. Po, po, e di ti, e di, Herë e e di parë që shumë e mirë, marr se si si jam unë e para, ty të kanë mallku në ekran. Po tani ka plot njerëz E, si unë ty. nuk të mallkoj, nuk të mallkoj se jam nënë vetë. Po kjo qëndron, kjo është e vërteta. Ha. Megjithatë, i uroj gjithë popullin shqiptar gëzuar vitin ri, qoftë një vit i mbar ky që po vjen. Ja, shyqyr. E shikon kur do flet mirë. Jo, jo, fla, unë mirë Po. kam fol gjithmonë. Ky vit që po ikën, marrë dhe Salin dhe Ramën me vete i qeroft. I raftë në fakt. O, po, U po. qerofshin, jo, u qerof, ata u qerofshin për popullin shqiptar. Nuk po Ata u gëzon me qerofshin. ngucë, apo di? E, o, shoku gazetar. Urdhë. O, zotni, Urdhë. fiton Kosova, nxjerr rezultatin mbrenda natës. Ne do nga i muj, i mbledhim atje në për pallate kulture, bëjmë gam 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 e gum gum gum. A e kupton tani që nuk din të bëjmë dallimin e? Ja, si thuti? Ato e bën mbrenda ditës, nëse bëjmë Mbaruan, dot po. mbrenda javës. E mbyllën, ja, tani në orën 7:20 e mbyllën. E pra, e mbyllën. E pra, ne dum me muj, nga një muj ne. Kujtohet një rast mu, Mm. votum korrikne dhe rezultati doli në fund shtatorit, ashtu donë të Saliu në fund shtatorit. Ne. I që vlerë. E vërteta jeton. Votum ma në korrek dhe rezultatin doli në fund shtatorit. Kosova votoi edhe Duhet seriozisht të jeton. shkatërrohet. Besoj që ka dhënë një shembull të jashtëzakonshëm. për demokracinë, domethënë me gjithë atë polarizimin e madh, me gjithë atë ndasitë që janë bërë kjo kohën e fundit mes partive politike, zgjedhjet në Kosovë kanë qenë shembull, domethënë janë shku njerëzit kanë votu asnjë aksident, asnjë ekses, asnjë vjedhje, as deri sot. Domethënë deri sa ku jemi këtu s'ka pas asnjë dikush, janë dalë ata që kanë humbë kanë pranu humbjen, tha A të kujtohet tha njëherë kena votu në qershor? Në korrik, në korrik. Edhe në shtator, tha e ndalë rezultatet. Po, në shtator. Që që kanë resë, që që kanë... Ama, më pëlqeki ky gazetari se s'guxeke me një vellë se... Po, po, ja ka marrë mene, që ka mundet me pasu, për zonjës nderum. Po, kjo është shumë e vërtet, Kosova ka kallëzu demokraci, urime fitusit edhe humbësit i dëshirojmë të pregaditet mirë në zgjedhjet e ardhshme, të kallëzon një program interesant, nashta edhe mund me kthy publikun. Neve na intereson këtu, po këto ditë, këta politikanë tonë garant janë shku n'ski. Ja kanë fotot edhe i kanë marrë skijat edhe... Tonë këto? Po dhe, në Maqedoni janë të folë, po ditë, janë, janë shku në skim. Jeton, shumë interesant, na s'po dojna me lëshu materialin se e kanë pa publiku jonë gjithandej, vetëm një sekond po du me, me e marrë që në Zvicër ka ndodhë një tragjedi e njëjta me neve në Koçani. Shumë interesant edhe ngjashmëria edhe krejt. Domethënë, unë seriozisht e kam, kam menu që edhe menoj ende, domethënë që Zvicra është njëri ndër vendet me siguri shumë të lartë edhe në gjatë ndërtimit edhe sen, po që tragjeditë po ndodhshin pa marrë parasysh ku janë dhe sa janë objektet ose shteti i sigurt. Kështu që për me këtë muhabet e nisa vetëm me me ju thonë, kujdeseni me mbushjet e telefonit, mos e lëni telefonin natin natën nër jastak te koka tu mbush, sepse mund me shkaktu dam, ndezje, domethënë kujdesni pak kur i shihni videot edhe shihni që po ndodhin ngjarje, analizoni për çka po ndodhin. Nëse lën nxehjen lëshut atje për shembull në garazh të kerrit e ke lënë me nxe kerrin për nesër me shku në punë. Se mund me ndodh, masi po ndodh në Zvicër, ka ndodh këtu te na, po ndodh gjithandej në botë, mos jeni ju shkaktarët e viktimave dhe pasojave. Jeton, po ta bëj një pyetje. Fushë Kosovë, a ndërtu hiç Fushë Kosova? Po, Fushë Kosova është ndërtu, është një, një qytet që, që mas luftës, ka pas një 10.000 banorë dhe tash numëron afër 70.000 banorë dhe ka pas një zhvillim bukur të madh e bukur të hovshëm. A di pse ta bona pyetje? Mas Fushë Kosovës, çka ka? Mas Fushë Kosovës... Sërnisht. Varet ka vjen. Sërnisht. Ta bona një pyetje se për shembull në Adana të Turqisë, ne nëse të kujtohet emisionin e parë kena pas atë plakin i cili ka mbjell shumë pemë. Shumë bredha, do me krejt familja, 20 vjet e kanë bën një kodër e cila ka qenë një mal. Ka ardhë interesant se në Adana Turqisë, njani nuk e ka leju tokën e vetë mu ndërtu edhe ka thonë, kena me mjellë kompira, dhe që shifne publik jem si duket. Shifne si duket kjo punë. Po thotë refuzon milionat nga ndërtusit tokën mes pallateve e mbjell me patate. S'ka ka Që me s'du, ka thonë. Ka vendos njeri me mjell kumpira dhe qas. Si ja vetën që kjo, për shembull, ai turki e mjell krejt kodrën me male. Ky gjithë këtë vend, për shembull, ka, ka, ka një euro metër në pasrit, Kojë të pare i, ma, i kish marrë lema. Pse, pse, s'po di me ta spjegu, pse be s'kena na dikan, a dhe me qitë na në televizor dikan i joni që ka vendosë qështu. Mos flasim për ndërtime të te na, në Maqedoni, në Kosovë, në i në Ballkan. More ideja të na lutën e vetin shoqëshojnë kur po vjen ndërtimi, a vjen a është afër, apo na kap neve. Po, edhe që ti marrën të garazha të që ja prish, të ja marrë të Logjika, logjika është e tillë. Trendet, te na në Kosovë, mas luftës janë konë trend pompat e benzinit. Hygjimi me qelë. Shumë pompat benzinit u patën qelë, ka përcej kjo farë pandemie, se që na u shfaq një pandemi tjetër më rejshëm kësi stadiume me lujt futboll. A dhe në sikur, sikur si- serra kështu, A, me si lujt me, futboll. me serat. Po. Ka përcej edhe kjo pandemi, mas nej, Ndërtimit. Tu shfaq pandemia ndërtimit, nuk don kush më me nejt në katon. Bile du me nda me ty një eksperiencë. Një i pasën, e kish marrë fëmijën e vet edhe e kish çu në një fshat. Me kuptu çka është varfëria. Edhe bukur shumë. Mas nja tre dite shkoi e mur, edhe duke bisedu me, me fëmijën i thot, çka kuptove nga prej këtyne tre ditëve që isha atje? Tha, e kuptova një gjo. Na tha e kena një oborr të vogël, ku unë loz me do kuklla të këqija. Atje tha ishte një lendinë e gjatë e madhe, ku lozshim plot fëmijë. Na kena tha një pishinë të vogël, ku lahemi, atje tha e kishin, e kishin reken, reken, lumin. Ku laheshim plot fëmijë. Atje tha kishte plot fëmijë për me loz, e këtu tha te ne s'ke me kon me loz ose me lujt, e babë tha faleminderit shumë që mësove çka është varfëria. Qa është e varfëria? Varfëria ishte... Ishte knena. Ky ku ishte tu jetu, po, se atje tha ishte lumturi. E din... Te ne, te ne, ka hup sensi, qaj common sense, që po thonë, qaj që ti, ti, ti e thret me kuptu një gjo, një gjo shumë të rëndësishme. Njerëz po dojnë me jetu në qytet, përderisa janë shumë afër qytetit, ama nuk dojnë me jetu në katun, E kjo, po menoj Fadil që është kryesisht, kryesisht është një gjo që po e dominon shoqëninë tonë, ndjenja e, e kompleksit ose ndjenja e inferioritetit që na me çdo kusht për mu integru ose me kanë pjesë e shoqënisë që na rrethon duhet me jetu në qytet, sepse kjo po të emancipojka ose po të ngritka në një stad tjetër, nivel tjetër. Po veç tash për shembull në Amerikë nëse ki kalin edhe ki shpinë katun je milioner, domthon Po, krejt njerëzit e, e pasun edhe normal që janë të pasur tentojnë me ikë në katun. Nuk ishte ideja aty po ti pastaj kalove, ai midis qytetit kalon kompirat, apo din, ka thonë s'du. Po edhe ai e ka, unë nuk e kum taku ato, me nejt me të me vet pse eksakt. Po. Po menoj që e ka një tregim të vetin, e ka një Ja, ai pakënaqësi. e ka një tregim se garant janë 700 milion euro i I kap aty. Që ti i kap, po të vi që thotë Po, aty në hajde, ndërtuesve, po, hajde hajde. bani ndërtesa. Po, Jeton. Ideja është që ai diçka ka një frustrim. Ka edhe një send të ndërtimi. Për shembull, ne ti jeton në Fushë Kosovë, Prishtinë, anena, anena, edhe këtu në Maqedoni, po gjithandej problemi më i madh është tu u bë me ndërtimin e që njerëzit vinë një muaj, tri javë, rrinë në atë banesë. Për shembull, ka shtete sikur Franca, ato i kanë rregullu këtë punë, ka thonë e ngom, e maron ndërtesën, atë banesën në në Paris. Po. Vjen veç tri javë, vi ta marr. Ta marr unë. O ki me shfrytëzu, O ki me ja shtit. Ose, Absolutisht. ose ki me bë diçka me ta. absolutisht. Se për shembull unë, unë kur vi në Prishtinë dhe Ferizaj, Anej, Gjilan, për shembull, me bë me shku në Gjilan ti po befasojshe pi ndërtimit. A di çka ka Gjilani një E qytezë vërtet e është, vogël. e vërtet. Tash dikush aty dikush aty i pagu ato, ama të nejt, të garantoj që s'është të nejt. Nejse, jetën atë ka ndodhë në market me pas zbri, zbritje çmimeve Po ne me e kemi hypje. diskutu, ne e kemi diskutu shumë shpesh edhe Zbritje çmimesh me hypje. Edhe zakonisht, zakonisht kem qef me i risjell prap këto anomalitë të cilat ndodhin në shoqërinë tonë edhe krejt publikës tonë i bëj thirrje që kur e shihni atë fletën e verdhë dhe carit që i thojnë do do, me hjek ato edhe me këqyrë sa u konë çmimi paraprak, sepse kjo, ë, që me thonë, luhet me anën psikologjike të klientit, e që në fakt Është vjedhje. është vjedhje Ose klasike mashtrim. ose mashtrim. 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 A e shohim materialin që për ta komentu edhe pak më tutje këtë këtë material. 8900. Në 625 u konë, Kjo ja që çmimin i thot, a kanë 8 e diçka edhe pe zbresëm. veç 24 cent 24 cent ja ka i. e ka, e ka liru. Edhe kjo me gjasë duhet jetë në Kosovë. Po po në Kosovë. Edhe unë sot isha në Kosovë jeton edhe deshta me ba një blerje interesant edhe e pash çmimin aty e kish fiksu. S'ksal me, me rëndësi çka ishte ajo çka deshta me ble e kish fiksu 1000 euro. Rrafsh. Një Para ardhjes së mërgimtarëve ka qenë dikun 850. Qa i njëjti. Halet. Po, i njëjti agregat. Edhe thash, që kjo, para 3-4 ditëve tha, mos u ba zë këto, se këta e hekëm edhe dy ditë. Po. Edhe kjo është dukuri interesant, që për shembull ardhja e mërgimtarëve, dhe bizneset i grahin pak çmimeve. E vërtet është, e vërtet është, po megjithatë unë mendoj që edhe kur vijnë mërgimtarët edhe ne si qytetarë rezident që kena nisë mos me pas më kuptim se jem rezident, po s'ka rëndësi kjo punë. Ti veç rezident si. Po, unë mendoj që mashtrimi nga secila palë që vjen, është mashtrim, kujtdo qoftë që i bëhet, a mërgimtar, a rezident, a me korrespondencë, është mashtrim, se s'ka emën tjetër që ti mundesh m'ja ngjit, është mashtrim, o zotni. Kujdes ti kur të shkoni te marketi, këqyrni çmimet, ju kum thonë, këqyrne çmimin. Ama pak që të kemi gra, ama pak që të kemi. Këqyrne çmimin atje nalt, çka po shkruan te marketi, kur shkojsh me pagua të këqyre apo të korrespondon, Se të dalin një 20 euro ma shumë e ti s'i din pi ku, e ne masi jemi këtu te, te, te minutat të cilat janë parapane për marketingun e dytë, ne po shkojmë pak në marketing edhe kthehemi se ka materiale, ai qeni, ajo tjetër, e kjo, shihemi na. Jeton, ne kemi pas një material me qentë, ja vedin, me qenin dhe kena pa një qen i ushtarëve që s'dojke me ka ma qen i ushtarëve. Një shumë blerim të këqyrum se tani vjen një material interesant me atë plakin që ja ka shpëtu jetën. Ishtë dëshpru. Po, që kjo që s'du me ka ushtarë ma. Mërë hajde dhe pak që s'du. E, ce, ce, E, ce, ce, s'du, bre, s'du. Shlirohet pak. Po. Jeton, është ai plaki që ka ba bujnë për internet dhe me atë materialin që e tregon, e propozoj Blerim me lëshu materialin sepse ne kemi, jemi marrë me qenë, për shembull kena thonë mos e shtin qenin në shtëpi, kena, kena tregu edhe arsyet se mos mi shtinje. Për qeni e ka venin të kali, po që e ka venin ushtar. Po ka qenë për shembull që edhe kanë shpëtu jetë, lëshohem. Që ky qen më ka pështu jetë, që për të ka zëj, më diqen krejt. Meta, viç une me këto e në kombi tu shëtit, ja lash 3.000 euro në ato, më në në kombi, me kusht me më këqyrë qenin sot të zothë. E kum lidhë për masë, jam shku të ura, të këqyrë 200 metra poshtë, qysh e kanë zërë kë kryt, e ka ngo ma kanë zitë për pantëllve. Pisko ma i ka shku në kupë qilës, kur nuk më ka ko për pantëllve më nalë, e qa dit edhe ma ka pështu e ky flenë me më gjithë naltë. Këtë material e të ne kena zgjedhë jo vetëm për veprimin e qenve, po dhe për një temë të cilën ne shpesh e kemi diskutu, mos i lëni prind vetë. Ne në materialin që kemi pas javë, disa javë më herët këtë thonë, shkon deti, ja rezervon qenit hotelin e len prindin, mos i lëni prind vetë, sepse ata na kanë dhonë edhe muhabetin, na kanë dhonë edhe shkollën, na kanë dhonë edhe një pjesë shumë të rëndësishme të jetës, na kanë dhonë djersën, na kanë dhonë bukën, na kanë bërë këta që jemi. E për Mos, mos u bani francuza. Po, Fadil, nuk, nuk ndërprejta, por që për këto duhet pak një shpjegim, një, e kom përcjell komplet qatë story, videon po. që, që e ka bo. Kë kishte pas një tragjedi familjare dhe fëmiu i fundit që kishte vdek, kishte vdek nga leukemia. Edhe ja kish pas lënë amanet babës vet, thot se kish pas një qen, thot babë, thot ka të mrish, thot në Kosovë heqi qetë për thera. Edhe ky mas vdekjes së tij, edhe tani grus së tij, ky mbetet i vetëm, edhe ju përkushtohet, ju përkushtohet krejt qenve në zonën ku operon, dikun, në qoftë se s'gaboj vjen nga Çabiqi i Klinës, edhe e kish një kombi që po i trajtojke edhe po i dojke shumë. E, ka qenë diçka shumë njerëzore, ka qenë shumë e prekshme për këtë arsye e kemi ndarë dhe tregimin, masnej sebep i, i, i këtij njeriu që jeton edhe është gjallë u bo pikërisht ai qen, i cili nuk e ka lanë me ba vetëvrasje. Dhe është një gjë, është një, një gjë shumë fantastike, por që në parim qentë janë kafshë besnike në raport me, me Edhe mik, po. Edhe një informacion pe ndaj, për shembull, ujkun Fadil si do të qoftë, sa do të qoftë që ti bën përpjekje, nuk po mujshe me zbut në raport me njeriun. Jes, no, me kanë thonë ujku kimi në ndra zanatin. Zanatin, zanatin, e Jetën, po. neve për na shkon koha, dhe po shkon emisioni shpejt, besoj që e keni pa edhe në emisionin tonë, kemi trajtu temën e kryetarit të New Yorkut. Po. Edhe zakonisht kur e marrin detyrat kryetarët e shteteve, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duhet me qitë dorën përmi Bibël, edhe me ba atë betimin që do të veproj, a ne kënena ky e kish ba me Kuran. Normal se i përket besimit musliman. Po i përket, po jo po flasim edhe për demokracinë. Zohran Mamdani betohet si kryetar i New Yorkut me dorën mbi Kuran. Jam tu folë edhe për demokracinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Domethënë ta lejon, fenë nëse e ki ta lejon. Normalisht, duhet duhet me respektu. Ta lejo, duhet me ta lejo edhe gjuhën, për shembull, jo sikur ajo Spiropali që ke këtu dhe tha, jo pakica, po tha minoriteti, shtetformues shqiptar. Unë e diskutova këtë temë edhe me do miq të mi që e njohin. A thanë që ja kanë nxjerrë pi kontestit? Jo, tha, vërtet tha janë të padijshëm. Okej, nuk s'ka nevojë kjo për. Pasha bezën tha janë të padijshëm. Nuk e din ku janë ardhur. Po, gojli nuk e kanë tha, e që pes porës që dhojnë për atë arbunët që vulin pa lidhje. Jetar, po shkojnë ana, masi ata s'din, në Bangladesh ju kish marrë haza ajo Kush? A e di që lëshohesh me lift pi, pi supermarketeve. Po, po, shkallët, shkallët elektrike. Po, edhe kish, e kishin evitu në mënyrë perfekte ndonjë tragjedi. Ma jep qatë kemik, domethënë e kishin evitu tragjedinë, shko Blerim me Bangladeshin, pi kalojnë disa materiale, që është i cili? Ja, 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 ja. Dhe që sa berli, Fadil, apo she? Ja, me kanë ditë, në shko di aty i qënë, pa konë të këcen. Sa berli, na që aty i shumë botë cëp cëp. I shumë botë cëp cëp se këshirë. Kina pasë edhe asi rasti kërë kina këshirë më në gjithë për pjesë. Qëne, unë menaj që është ardhë koha që na me i nxjerrë Jo, njëherë me shku me marketing, jeton, sepse që është ta procedura me nxjerrë dhe me nxjerrë. Marketingun. A, kur ta është me nxjerrë? Marketingun. Me nxjerrë, a? Shkoj me marketing. Se më... Ka ma naj blok marketing, ko Blerim, a ka naj blok marketing? A jam kallzoj edhe një barcolet për fund. Mos jam kallzoj barcolet. Jam kallzoj shpejt barcolet, tha. Njoni, pike çaj, tha, qysh e pin, sa më të qitë sheqer, tha, që t'ja një lugë, një, edhe një, tha, që t'ja, a edhe kap e gati, e kapi gotën, tha, ja kthen tavëll sheqerit, tha, stash, tha, ha po, sheqer. Ha për zhe. Edhe na, e këna e këna emisionin në tavëll sheqerit. Publiku jonë i dashur, mos harroni çdo të shtunë në ora 19:45 se hajt hajt, varësisht pi marketingut. E hajt hajt minuta. Në Breaking News emisioni po neve mund të na gjeni edhe në të gjitha rrjetet sociale të televizionit Alsat, domethënë në fanpage-in Facebook, Gjenerata Millennium në Facebook, Gjenerata e TikTokit në TikTok alsat.mk, Gjenerata e atyne që lexojnë ende, kanë qejf me lexu lajme, alsat.mk. Krejt me një vend, krejt me një vend. Ma lejoni pak hapësirë, e kena shumë të rëndësishme me bo këtë thirrje për vitin 2026 që të bëheni subscribe në YouTube. Edhe follow në Facebook. Follow në Facebook, subscribe në YouTube, sepse na ndihmoni jashtëzakonisht shumë. Mos harroni, kur heni te YouTube i Alsatit, e bëni subscribe, e di që ja vly pak një procedurë, sabër, sabër se veç një herë bëhet, e me një subscribe që ju e bëni, neve na ndihmoni shumë në punën që ne e bëjmë. Mos harroni me vizitu edhe të gjitha rrjetet sociale të cilat i potencoi Fadili. Por, vëmendje, subscribe në YouTube. Follow në Facebook, follow Subscribe. në Instagram, në TikTok. Deri në javën e ardhshme. Mirëmbeçi. Mirëmbeçi.